Zotë i Bekoft, Rozina, dhe ndia me ju në të ditë sotme, nëse kemi ardhur të gjithë së bashku në shërbesën e fjallës. Amen, prangat u thyen në Krishtin Jezus. Nuk ka asnjë prang që mund të na mbaj. Nëse ke ardhur venetike, Zotin me ty, bekime në Zotin Jezus. Keni ardhur bijtë dhe bijat e Zotit, bekojmë emrin e ti të shajnë të sot në këtë takim të sotën në këtë shërbes të fjallës. Ti e biri dhe bija e Perëndis, je i zgjedhur, je i thëritur me një emër të veçantë, je thirrur shenjtor në Krishtin Jezus, Perëndia ka falur, ka shenjtëruar, nuk ka më pranga më që mund të mbajnë larg Perëndis. Në fakt na ka dhënë jetën, jetë plot me bollëk, jetë në Perëndin, jetë në Krishtin Jezus. Ju falenderoj gjithë vëllezër dhe motra që kemi mundësi të ndajmë nga shërbesa e fjalës, sepse është shërbesa që ka një potencial jashtëmase të madh në jetën tonë. Sepse kur lejojmë fjalën të zëri vend në ne, vëllezër dhe motra, ajo transformon jetën tonë, ajo transformon botëkuptimin tonë, ajo na mëson se si të shkojmë tek Perëndia me lutje, me agjerime, me përgjërime, se si të sillemi me vëllezër dhe motrat, si të sillemi në kishën e Perëndisë. Si të ndërtojmë njëri tjetrin, si të qajmë ata që qajnë, si të jemi njerëz që jemi inkurajues edhe në mes të sprovave dhe vështirësive, sepse Perëndia ynë është më i madh se çdo lloj vështirësie që mund të ndodhi dhe Perëndia ynë është i vetmi që është në situatën tënde dhe timen në të njëjtën kohë, sepse ai është Zoti i gjithësisë, ai është Perëndia sovran, është Zoti që mban gjithçka dhe çdo gjë është gjithçka në të gjithë ne. Prandaj falenderojmë Zotin që kemi mundësi që të lejojmë këtë fjalë të gjallë dhe vepruese të transformojë jetën tona, shërbesat tona, të transformojë mënyrën e të parit të të ardhmes, vëllezër dhe motra. Sepse ne Perëndia na ka thëritur me një qëllim, që të kemi jetë në të, jetë me bollëk. Ai na ka dhënë jetën shpirtërore, ta jetojmë këtë jetë për atë. Ai na ka dhënë një jetë që ne të mos kthejmë kokën mbrapa dhe të qajmë për mënyrën se si e kemi jetuar këtë jetë.
por ai na ka dhënë gjithçka për sa I përket jetës dhe perëndishmërisë. Prandaj le të ftojmë Perëndin sot, le të lutemi vëllezër dhe motra, le të lejojmë frymën e tij të shenjtë të veprojë në ne. Vëlla im dhe motra ime, unë nuk e di situatën që ti kalon dhe ti nuk e di situatën që unë kaloj, por Perëndia e di. Ai është në kontroll të gjithçkaje. Prandaj le të marrim zemër, të hedhim barën tonë te Krishti dhe të marrim barën e Krishtit, sepse me të vërtet ajo do të lehtësoj shpirtin tonë. Ajo do të largoj luspat nga sytë tanë dhe ne do të shikojmë me sytë e Perëndis përmes situatave që ne kalojmë vëllezër dhe motra. Por kjo ndodh kur ne lejojmë Zotin, kjo ndodh kur ne lutemi Zotit, kjo ndodh kur ne I përgjërohemi Perëndis që ai të marri lavdin, nderin dhe pushtetin në jetën tonë në mes të situatave ku ne jemi. Prandaj nuk e di sa poshtë apo sa lart je, por përkushtoja këtë kohë Zotit, le të jemi të gjithë së bashku me një zemër të vetme, një mendje dhe një shpirt të vetëm, le të kërkojmë që Perëndia të veprojë sipas fjalës së Tij. Le të lejojmë fjalën e Tij që të zëri vend në zemrat tona. Le të mos krijojmë kufi të ndaj Perëndis, le të mos shikojmë murin e situatave tona, por të lejojmë Perëndin që përmes këtij muri të hapi një rrugë të fuqishme dhe ai t'i largoj këto dhe t'i rrëzoj këto mure ashtu siç bëri me Jerikon, përmes adhurimit të popullit Perëndis, të gjitha muret e Jerikos ran dhe u bën ledh, u bën pengje për armiqtë e tyre. Prandaj vëllezër dhe motra, lutemi, lejoni Zotin të punoj në mes të popullit të ti. Lejoni Perëndin të ngrej lavdin e ti përmes bive dhe bijave të ti. Sepse jemi të çmuar, jemi të veçantë, jemi në mënyrë të mrekullueshme gjithse cili nga ne është I veçantë në prezencën e Perëndis. Dhe Perëndia na ka thirrur pikërisht për të përdorur ty dhe mua në bazë të thirrjes së ti, në bazë të dhuntive që na ka dhënë, në bazë të frymës së ti që vepron në ne dhe nëpërmjet nesh të vëllezërit dhe motrat e tjerë. Le të lutemi dhe le të lejojmë fuqinë transformuese të Zotit të veprojë në të shërbes të sotme. O Perëndi I qellit dhe I tokës, ne ngrejmë duar drejt teje, zemrat tona o Zot ngrihen përpara lavdisë tënde dhe o Perëndi. Kush është si ty o Zot, një Perëndi I madh, një Zot çuditërës, një Perëndi mrekullueshëm. O Zot, Ti je në çdo moment me ne. Zot, emri yt, Zot, ja vlen të lartësohet, Zot, sepse është një emër për mbi çdo emër, Zot. Perëndi, në fakt nuk ka asnjë emër që I është dhënë njeriu me të cilin mund të shpëtohen përveç emrit të Krishtit Jezus. Prandaj ne thrasim emrin Tënd, o Krisht. Ne thrasim emrin Tënd, o Emanuel, që je Perëndia me ne në këtë situatë ku ne ndodhemi, Zot. Ti je Perëndia me ne, o Zot. Dhe kur jam vetëm, Zot, unë nuk jam vetëm sepse Ti je me mua, o Zot. Ti ke zgjedhur, Zot, të banosh në zemrën time me anë besimit, o Zot. Falenderojmë dhe të adhurojmë Perëndi që Perëndia I plot fuqishëm është Perëndia dhe mbreti I zemrës dhe jetës time. O Zot, vim për para Teja, o Zot. Dhe ngrejmë këtë adhurim, Zot, dhe falenderim dhe mirë njojë, o Zot, ndaj Teje, Perëndi. O frymë e shenjtë, vepro në popullin tënë, vepro te bijtë dhe bijat e tu, o Zot. Lëm barët tona, Zot, shqetësimet, problemet tona. Në fakt, çfarë mund të bëjmë duke u shqetësuar, Zot, përveç se mund të sëmurim veten, Perëndi. Mund të sëmuremi fizikisht dhe shpirtërisht, Perëndi, për shkak të shqetësimeve dhe situatave në jetën tonë. Por ku ne të besojmë ty, o Zot, ku ne kuptojmë, Zot, që betejë I takon Perëndis, së qelli dhe tokës, Perëndis së madhë të plot fuqishëm, krijuesi dhe sovranit, ne bijem dhe ndjejmë kënaqësi në krahët e ti të dashurisë që na mbërthejnë. Perëndi vepro në popullin tënë, të bi dhe bijat e tu, të çdo vlla dhe motër, Zot, në këtë moment, në këtë situatë, Zot, Perëndi, në këtë kohë, Zot, ku ne jemi mbledhur të gjithë si kisha Jezus Krishti është Zot. Perëndi, përdore fjalën tënde të transformoj jetën tona, situata tona, nevoja tona, botkuptimin ton, zemrën ton, Perëndi. Lejo, Zot, që fjala jote, Perëndi I dashur, Zot, I flasi gjithse cilit në situatën ku është, Perëndi. Ti flasi kishës tënde, ti flasi drejtuesve, Zot, të kishës tënde. Zot, na japi një vizion si pas zemrës tënde, një vizion si pas planit dhe vullnetit tënde, o Zot.
dhe jo Zot për të madhëruar emrin tonë Perëndi, por që emri Jezus Krishtit marrë lavdi dhe në mënyrë që jeta jonë o Zot të jetë një jetë Zot Perëndi I dashur e flijuar, një jetë Zot Perëndi I dashur e mbushur Perëndi plot me Krishtin Jezus në zemrat tona, një jetë që drejtohet nga fryma, një jetë që është si pas fjallës e Perëndis, një jetë që ndryshon Perëndi I dashur situatat dhe rethanat o Zot në jetën tonë. Perëndi, lutemi shumë Zot, Perëndi që fjalla jote o Zot Perëndi I dashur, Zot me të vërtet, të jetë fjalla që ngron zemrën dhe shpirtin tonë, të jetë fjalla që shëron Perëndi I dashur në çdo situatë Perëndi ku vëllezërit dhe motrat kalojnë Perëndi I dashur. Lutemi Zot Perëndi që ti të vizitosh popullin tënë, me hirin, me shërimet e tua, me fjalën tënde, o Zot, me dashurinë tënde, me përkujdesin tënd, Perëndi I dashur. Zot, në mes të stuhis, Perëndi I dashur, ti, o Zot, të mund të fashitësh, Zot, dhe të tregosh, Zot, dritën, Zot, në fund tunelit, Perëndi, sepse ti je më I madh, Zot, se gjithçka që kjo botë jeton, përjeton dhe kalon, Perëndi. Në fund, Perëndi, ne do të jemi me ty, Perëndi, prandaj lutemi shumë, lutemi, Zot, që jeta jon të jetë si pas fjallës dhe frymës të ndë, o Zot. Beko e shërbesën e sotme dhe foli zemrave tona në emër të Krishtit, lutemi, falenderojmë dhe lutemi, Zot. Amen. Pra vëllezër dhe motra ju, bekojnë në emër të Krishtit Jezus, ne ndjemi të privilegjuar që kemi mundësin të lexojmë nga fjalla, në fakt, do të lexojmë nga libri I Danielit, kemi librin e kronikave në Gjithashtu nga një kronikave kemi dy kapituj nga libri I Danielit në dhjetën e vjetër jemi te kapitulli 3. Gjithashtu kemi në dhjetën e re letra e parë e apostullit Gjon, kemi dy kapitujt e parë, kapitullin e parë dhe të dytë. Në fakt libri I Danielit është në një kohë ku ne si kish po agjerojmë sipas agjerimit të Danielit. Edhe me të vërtet kemi nevojë ta shikojmë qëndrueshmërinë në mes të sprovave të popullit të Perëndis. Ne duhet kuptojmë që në këtë libër Perëndia nuk është se u madhërua vetëm nga popullit I Izraelit, por mbretrit më të mëdhenj në atë kohë, perandorët më të mëdhenj, kuptuan dhe pranuan që Zoti është Perëndia I qellit dhe I tokës, që nuk ka Zot tjetër si Perëndia I Izraelitëve, si Perëndia që Danieli besonte bashkë me shokët e ti. Dua të bëj një hyrje të shkurtër tek libri I Danielit. Në fakt ishte koha kur populli I Perëndis shkon në robëri në Babiloni dhe mbreti Nebukadnezar kërkon që t'i sjellin nga familjet e fisme, nga familjet mbretërore, t'u sjellin njerës të rinjë, të sjellin djemë të rinjë të cilët do të ishin në shërbesën e ti. Këta djemë do të trajnoheshin për 3 vjetë dhe pasaj do të kaloni në hudheqen e mbretit në postet të ndryshme që ai dëshiron dhe që këta të mërnin. Dhe në fakt, kemi parë që në kapitullin e parë dhe të dytë, Danieli në fakt bashkë me 3 shokët e ti, vendosin që të mos ndoten me ushqimet që mbreti I Babilonis dëshiron që t'u japi dhe t'u ofroj këtyre bijve të fisnikve të Izraelit. Dhe Danieli bashkë me shokët e tij vendosin në zemër të tyre që do të qëndrojnë dhe nuk do të përzihen me ushqimet e shishme, mishin dhe verën që ofronte mbreti, por do të merrnin vetëm fruta, do të ushqeshin vetëm me fruta dhe perime, dhe kjo ju dha nga kjo gjë, solli një farë, besoj se Perëndia vendosi në zemrën e administratorit të mbretit, që ai këta katër të rinj të gjenin hirë në sytë e ti, dhe I lejoj që për 10 ditë të ndodhte, do më thënë, një loj prove, nëse këta do të shfaqni një fytyr të ngrysur, një fytyr, do më thënë, që nuk ishte njerëz që vërtet vinin nga familje të fisme dhe kishin pasur një trajtim të veçantë edhe ushqimor, përveç se nga ana fizike apo nga ana e mësimeve,
Dhe mbas 10 ditësh në fakt këta katër të rinj kishin një pamje dhe një gëzim në zemër dhe një vështrim shumë herë më të mirë, më të gëzuar se sa kishje pjesa tjetër e Izraelit. Dhe pikërisht jemi tek kapitulli i 3 dhe do të lexojmë, ju lutem të hapim Bibla tek libri i Danielit, është kapitulli 3. Dhe le të lexojmë se çfarë thot fjala e Zotit në këtë kapitull. Pra Danieli kapitulli 3. Mbreti Nebukadnesar urdhëroi të ndërtohet një figurë prej ari e lartë 60 kubit dhe e gjerë 6 kubit dhe ngriti në fushën e Duras në krainën e Babilonisë. Pastaj mbreti Nebukadnesar dërgoi njerëz të mbledhin satrapët, prefektët, qeveritarët, gjykatësit, nëmpunësit e thesarit, këshilltarët e shtetit, ekspertët e ligjit dhe tërë autoritetet e krainave me qëllim që të vinin në përurimin e figurës që mbreti Nebukadnesar kishte ngritur. Atëherë satrapët, prefektët dhe qeveritarët, gjykatësit, nëmpunësit e thesarit, këshilltarët e shtetit, ekspertët e ligjit dhe tërë autoritetet e krainave u mblodhën bashkë për përurimin e figurës që kishte ngritur mbreti Nebukadnesar dhe qëndruan në këmbë përpara figurës që Nebukadnesari kishte ngritur. Pastaj kasnjeci i thiri me zë të lartë: Juve popuj, kombe dhe gjuju jepet urdhër që sapo të dëgjoni zërin e bririt, të flautit, të qeses, të lirës, të psalterit, të gajdes dhe të çdo lloji vegle, të bini përmbys për të adhuruar figurën prej ari që ka ngritur mbreti i Nebukadnesar. Kushdo që nuk do të bjerë përmbys për të adhuruar, do të hidhet menjëherë në mes të një fure zjarri përvolues. Kështu me të dëgjuar tër popujt zërin e bririt, të flautit, të qeses, të lirës, të psalterit dhe të çdo lloj vegle tër popujt, kombet e gjuhët ran përmbys dhe adhuruan figurën e ari që mbreti i Nebukadnesar kishte ngritur. Për këtë arsye në atë çast disa kaldeas dolën dhe paditën ju denj. Duke marrë fjalën i tha mbretit Nebukadnesar: O mbret, jetofsh për jetë. Ti o mbret ke nxjerr një dekret në bazë të të cilit kushdo që ka dëgjuar zërin e bririt, të flautit, të qestes, të lirës, të psalterit, të gajdës dhe të çdo lloj vegle duhet të bie përmbys për të adhuruar figurën e art. Dhe ai që nuk bie përmbys dhe nuk adhuron duhet hidhet në mes të një fure me zjarr përvolues. Por ka disa judenj që i ke vënë në kryet të administrimit të punëve të krainës së Babilonisë, Shadraku, Meshaku dhe Abednego, që nuk kanë asnjë konsiderat për ty, nuk u shërbejnë perëndive të tua dhe nuk adhurojnë figurën e artë që ti ke ngritur. Atëherë Nebukadnesari i zemëruar dhe i tërbuar urdhëroi që të sillnin Shadrakun, Meshakun dhe Abednegon, kështu këta njerëz u çuan para mbretit. Nebukadnesari u drejtoi atyre fjalën duke thënë: Shadrak, Meshak dhe Abednego, a është e vërtet që nuk u shërbeni perëndive të mia dhe nuk adhuroni figurën e artë që unë kam ngritur? Tani po sa të dëgjoni zërin e bririt, të flautit, të qestës, të lirës, të psalterit, të gajdës dhe të çdo lloj vegle në rast se jeni gati të bini përmbys për të adhuruar figurën që unë kam bërë mirë. Por në rast se nuk do të adhuroni, do t'ju hedhin menjëherë në mes të një fure të ndezur, dhe cila është ajo perëndi që do të mund t'ju çlirojë nga duart e mia? Shadraku, Meshaku dhe Abednego ju përgjigjën mbretit duke thënë: O Nebukadnesar, ne nuk kemi nevojë të japim përgjigje lidhur me këtë. Ja, Perëndia ynë të cilit i shërbejmë është në gjendje të na çlirojë nga fura e ndezur dhe do të na çlirojë nga dora jote, o mbret. Por edhe sikur të mos e bënte, dije o mbret që ne nuk do të shërbejmë perëndive të tua dhe nuk do të adhurojmë figurën e artë që ti ke ngritur. Atëherë Nebukadnesari u mbush me inat dhe shpreha e fytyrës së tij ndryshoi ndaj Shadrakut, Meshakut dhe Abednegos. Duke marrë përsëri fjalën, urdhëroi që fura të ngrohej 7 herë më shumë se zakonisht. Pastaj urdhëroi disa njerëz të fortë dhe trima të ushtrisë së tij të lidhnin Shadrakun, Meshakun dhe Abednegon dhe të hidhnin në furrën e zjarrit përvolues. Atëherë këta tre burra i lidhën dhe me pantallonat e tyre, me tunikën e tyre dhe me gjithë mbulesat e tyre të kokës dhe i hodhën në mes të furrës me zjarr përvolues. Por meqense urdhri i mbretit ishte i rrep dhe furra ishte jashtëzakonisht e mbingrohur, flaka e zjarrit vrau njerëzit që kishin hedhur në të Shadrakun, Meshakun dhe Abednegon. Dhe këta tre burra, Shadraku, Meshaku dhe Abednego, ran të lidhur në mes të furrës me zjarr përvolues. Atë mbreti Nebukadnesar i habitur u ngrit me nxitim dhe filloi t'u thotë këshilltarëve të tij: Nuk i kemi hedhur tre burra të lidhur në mes të zjarrit? Ata u përgjigjen dhe i than mbretit: Sigurisht, o mbret. Ai foli përsëri: Ja, un po shoh katër burra të palidhur.
që eci në mes të zjarit, pa pësuar as një dëm dhe pamja të katërtit i përngjan asaj të një biri të perëndis. Pasaj Nebukadnesari ju afrua grykës së furës me zjarë përvëllues dhe filloj të thot, Shadrak, Meshak dhe Abednego, shërbëtor të perëndis, më të lartë, dilni dhe ejani këtu. Atëherë Shadraku, Meshaku dhe Abednego dolën nga mesi i zjarit. Pastaj satrapët, prefektët, qeveritarët dhe këshilltarët e mbretit u mblodhën për të vërejtur këta burra. Zjarri nuk ishte patur asnjë fuqi mbi trupin e tyre, flokët e kokës së tyre nuk ishin djegur. Mantelet e tyre nuk ishin dëmtuar dhe as era e zjarrit nuk ishte shtruar mbi ta. Nebukadnesari filloi të thotë: "Qoftë i bekuar Perëndia i Shadrakut, i Meshakut dhe i Abednegos që ka dërguar ëngjëllin e tij dhe ka çliruar shërbëtorët e tij që kanë pasur besim tek ai, ata." Prandaj, unë dekretoj që kushdo cili do populli, kombi o gjuaj që ti përkas, që do të flasë keq për Perëndin e Shadrakut, të Meshakut dhe të Abednegos, të pritet cop-cop dhe shtëpia e ti të katandiset në një vend plerash, sepse nuk ka asë një Perëndi që mund të të shpëtoj në këtë mënyrë. Atëherë mbreti bëri që Shadraku, Meshaku dhe Abednego të kenë barsi në krainën e Babilonis. Vlezër dhe modra, shikojmë fuqin për mes bindjes, dhe me të vërtet shikojmë një besim të patundur, sidomos në dy vargje, shpesher ne ankojemi pse Perëndia nuk e bën këtë gjë, pse Zoti nuk më shëron, pse Zoti nuk më ndryshon situatën ku jam, pse Perëndia nuk vepron në punën time, në shtëpinë time, në familje, në këto situata ku ne jemi. Por shikoj se çfarë bëjnë këta tre njerëz, tre izraelit që kanë vendosur prerazi t'i binden Perëndis. Ata lejojnë që në mes të situatave të sprovës, besimi tyre të jetë i patundur tek Zoti. Dhe pikërisht në vargjet 17 dhe 18 dua t'i lexoj dhe t'u inkurajoj vetëm me disa fjalë. Ja Perëndia ynë të cilit i shërbejmë është në gjendje të na çlirojë nga furra e ndezur dhe do të na çlirojë nga dora jote o mbret. Por edhe sikur të mos e bënte, di o mbret që ne nuk do të shërbejmë Perëndive të tua dhe nuk do të adhurojmë figurën e artë që ti ke ngritur. Perëndia është në mes të kësaj situate, sepse ne shikojmë që më pas në mes të furrës së zjarrit nuk janë më tre persona që janë hedhur, por Perëndia është aty. Dhe nuk e di se çfarë ti kalon, vllajim dhe motra ime. Po ki besim të plotë tek Perëndia, sepse Perëndia është në kontroll të situatave që ne kalojmë. Dhe besimi ynë duhet të jetë si besimi i këtyre tre vëllezërve, të cilët thonë, Perëndia do ta bëj. Dhe ky është besimi që largon situatat fashit stuhit, është besimi që qëndron për balë çdo vështirësie në jetë. Dhe thot, unë i besoj Perëndis në mes të kësaj situate ku janë. Perëndia do të më shëroj, Perëndia do të më çliroj, Perëndia do të më gjej një punë, Perëndia do të më drejtoj, Perëndia do restauroj martesën time, do restauroj jetën time. Por dhe nëse nuk e bën, thonë këta vëllezër, atëherë dije që ne nuk mund të vendosim një standard tjetër, ne do t'i bindemi Perëndis, dhe më besoni vlezër dhe motra, është ky besim që bën që jo tre veta në furë, po t'jen katër veta në furë, sepse biri Perëndis vetë mbreti e pranon dhe thot, nuk janë më tre veta, po janë katër veta aty, është Perëndia, është vetë biri ti që qëndron dhe mban, dhe nuk lejon që flakët e stuhis, flakët e zjarit, nuk lejon që gjithë këto situata të sjellin këtë mos pëlqim në besimin tënd, vllai im dhe motra ime. Mos u thyej në mes të sprovave ku ti je. Por dije që Perëndia është në mes të çdo situate. Prandaj besimi ynë duhet të jetë një besim i patundur, ashtu si këta vëllezër e kanë. Dhe me të vërtetë ne shikojmë tek libri i Danielit dhe pikërisht në këtë kapitull ja çfarë bën Zoti, madhëron emrin e tij në mes të kombeve. Vetë mbreti thot, nuk ka asnjë perëndi që mund të çliroj dhe mund të shpëtoj si Perëndia i Shadrakut, Meshakut dhe Abednegos.
dhe nuk ka asnjë zot që mund të shpëtoj si Zoti ynë, vllai im dhe motra ime. Prandaj sot merr zemër, Perëndia ka thyer prangat, Perëndia do që ne të ecim plot besim në rrugën që është përpara nesh, në situatën ku ne ndodhemi. Ti besojmë plotësisht Perëndi, sepse Perëndia ka fjalën e fundit. Në fakt, ne flem, Perëndia nuk fle, është aty me ne, në çdo situatë ku ne kalojmë. Ndoshta fola shumë, por ju lutem, merrni zemër në Zotin. Jetojni jetën plot besim, jetojni jetën plot bollëk. Perëndia na ka dhënë një jetë të mbushur plot me bekime qellore. Prandaj, jetojni jetën. Mos e harxhoni këtë jetë duke u dorëzuar. Dorëzimi nuk është vetëm disfata juaj, është disfata e burit, e gruas, e familjes, e fëmijëve, e kishës. Është dëshmia më e keqe në sytë e Perëndisë dhe në sytë e botës. Prandaj, merrni zemër në situatën ku je, madhëro Zotin, besoj Zotin, lavdro emrin e Tij. Thiri emrit të Tij për ndihmë dhe ai do të bëj që pasi të fashisis të hin, ti do të kuptosh me të vërtet hirin transformues të Perëndis. Do t'ju lutem që të lexojmë tashmë nga libri i një kronikave, kemi kapitullin 1 dhe 2. Le të lexojmë atë që fjala e Zotit ka. Një kronikat, kapitulli i parë. Kemi një genealogjin që fillon nga Adami dhe shkon deri në tek Sauli dhe më pas. Një kronikat, kapitulli 1. Adami, Sethi, Enoshi, Kenani, Mahaleleli, Jaredi, Enoku, Methusaleu, Lameku, Noeu, Semi, Kami dhe Jafeti. Bite Jafetit ishin Gomeri, Magogu, Madai, Javani, Tubali, Mesheku dhe Tirasi. Bite Gomerit ishin Ashkenazi, Rifathi dhe Togarmau. Bite Javanit ishin Elishami, Tarshishi, Kitimi dhe Dodanimi. Bite Kenamit ishin Kushi, Mitsraimi, Puti dhe Kanani. Bite Kushit ishin Seba, Havilau, Sabtau, Ramahu dhe Sabdekau. Bite Ramaut ishin Sheba dhe Dedani. Kushit i lindin Imrodi që filloi të jetë një njeri i fuqishëm mbi tokë. Mitsraimit i lindën Ludimët, Anamimët, Leabimët, Naftuhimët, Pathrusimët, Kasluhimët, prej të cilve do në Filistejt dhe Kaftorimët. Kananit i lindi Sidoni, Parlindurit i dhe Hethi, Jebusejnët, Amorejnët, Girgasejnët, Hivejnët, Arkejnët, Sinejnët, Arvadejnët, Cemarejnët dhe Jamathejnët. Bite Semit ishin Elami, Asuri, Arpakshadi, Ludi dhe Arami, Uzi, Huli, Getheri dhe Mesheku. Arpakshadit i lindi Shelau dhe Shelaut i lindi Eberi. Eberit i lindën dy bi, njëri quaj Peleg, sepse në ditët e ti toka unda dhe i vlaj quaj Joktan. Joktanit i lindi Almodali, Shelefi, Hatsar Mavethi, Jerahu, Adorami, Uzali, Diklau, Ebali, Abimaeli, Sheba, Ofiri, Havilau dhe Jobabi. Të tërë këta ishin bite Joktanit. Semi, Arpakshadi, Shelau, Eberi, Pelegu, Reu, Serugu, Nahori, Terau, Abrami, që është Abrahami, bite Abrahamit ishin Isaku dhe Ismaeli. Këta janë pasardhësit e tyre, i parlinduri Ismaelit ishte Nebajothi. Pastaj vinin Kedari, Abdeli, Mipsami, Mishma, Dumahu, Masa, Hadadi, Tema, Jeturi, Nafishi dhe Kedemau. Këta ishin bite Ismaelit. Bite Keturas, konkubinës Abrahimit. Ajo lindi Zimrani, Jokshanin, Medanin, Midianin, Ishbakun dhe Shuaun. Bite Jokshanit ishin Sheba dhe Dedani. Bite Midianit ishin Efau, Eferi, Hanoku, Abidau dhe Eldau. Të tërta ishin bite Keturau. Abrahamit i lindi Isaku. Bite Isakut ishin Esau dhe Izraeli. Bite Esaut ishin Elifazi, Reueli, Jeushi, Jalami dhe Korau. Bite Elifazit ishin Temani, Omari, Sefoi, Gatami, Kenazi, Timna dhe Amaleku.
Biteri e Reuelit ishin Nahathi, Zerau, Shamahu dhe Mizau. Bite Seirit ishin Lotani, Shobali, Cibeoni, Anahu, Dishoni, Etseri dhe Dishani. Bite Lotanit ishin Hori dhe Hemani. Timna quaj e motra e Lotanit. Bite Shobalit ishin Aljani, Manahathi, Ebali, Shefi dhe Onami. Ajahu dhe Anahu ishin bitët Cibeonit. Dishoni ishte birja Anahu, bite Dishonit ishin Hemdani, Eshbani, Ithrani dhe Kerani, bite Etserit ishin Bilhani, Zavani dhe Akani, bite Dishanit ishin Uci dhe Arani. Këta janë mbretrit që mbretëruan në vendin e Edomit, para se ndonjë mbretë mbretëronte mbi bite Izraelit. Bela, biri Beorit, emri qytetit të ti ishte Dinhabah. Kur vdiq Bela në vend të ti mbretëroi Jobadi, biri Zeraut, nga Botsrau. Kur vdiq Jobadi në vend të ti mbretëroi Hushami nga vendi i Temanitëve. Kur vdiq Hushami në vend të ti mbretëroi Hadadi, biri Bedadit, që mundi Midianitët në fushën e Moabit, qyteti i tij quhet Avith. Kur vdiq Hadadi në vend të ti mbretëroi Samlau nga Masre Kau. Kur vdiq Samlau në vend të ti mbretëroi Sauli nga Rehobothi mbi lum. Kur vdiq Sauli në vend të ti mbretëroi Bal Hanani, biri Akborit. Kur vdiq Bal Hanani në vend të ti mbretëroi Hadabi. Emri qytetit të tij ishte Pan dhe e shoqja quhej Mehetabel. Ishte bije Matredit që ishte e bija e Mezahabi. Pastaj vdiq Hadabi. Krerët e Edomit ishin Shefi Timna, Shefi Avla, Shefi Jetheth, Shefi Holor Bimaath, Shefi Ela, Shefi Pinon, Shefi Kenaz, Shefi Teman, Shefi Mibsar, Shefi Magdiel, Shefi Iram, këta ishin shefat e Edomit. Një Kronikat, kapitulli 2. Këta qenë bitë e Izraelit, Rubeni, Simeoni, Levi, Juda, Isakari, Zabuloni, Dani, Jozefi, Benjamini, Neftali, Gadi dhe Asheri. Bitë e Judës ishin Eri, Onani dhe Shelau. Këta të tre i lindi e bija e Shuas, Kananease. Eri i parlinduri i Judës ishte i keq në sytë e Zotit, i cili e bëri të vdes. Tamara, nusja e të birit, i lindi Perecin dhe Zeraun. Juda pati gjithsej 5 bijë. Hetsroni dhe Amuli ishin bitë e Pereci. Zimri, Ethani, Hemani, Kalkoli dhe Dara ishin bitë e Zerau gjithsej 5. I biri i Karmit, Akani, i vuri në rrezik Izraelin duke kryer një shkelje rreth gjërave të caktuara të zhdukeshin. Ethanit i lindi Arariau, bitë që lindët Hetsorit quen Jerahmel, Ram dhe Kelubai. Ramit i lindi Aminadabi, Aminadabit i lindi Nahshoni, princi bive të Judës. Nahshonit i lindi Salma, Salmas i lindi Boazi, Boazit i lindi Obedi, Obedit i lindi Isai, Isait i lindi Eliabi, i parlinduri i tij, Abinadabi i dyti, Sheminjau i treti, Nethaneli i katërti, Radai i pesti, Otsemi i gjashti dhe Davidi i shtati. Motrat e tyre ishin Ceruja dhe Abigail, Abishai, Joabi dhe Asaheli, ishin bitë Cerujas gjisej tre. Abigail i lindi Amasan, atë i të cilit ishte Jetheri Ismaeliti. Kalebi, biri e Cronit, pati fëmi nga gruaja ti Azuba dhe nga Jeriotha, bitë e saj që eshin Jesher, Shobab dhe Ardon. Pas vdekjes Azabau, Kalebi u martua me Efrathin që i lindi Hurin. Hurit i lindi Uri dhe Urit i lindi Betsaleeli. Pasaj e Croni hyri tek bija e Makirit, Adit dhe Galadit me të cilën që e martuar kur ishte 70 vjeç dhe ajo i lindi Segubin. Sa për dy shtyllat, detin dhe qeret që Salomoni kishte ndërtuar për shtëpinë e Zotit, bronzi i tërë këtyre objekteve kishte një peshë që nuk mund të llogaritej. Geshuri dhe Arami u morën atyre fshatrat e Jairit, Kenathin dhe fshatrat përreth 60 qytete. Tërë këto ishin pronë e bive të Makirit, Adit dhe Galadit. Mbas vdekjes së Ecronit, në Kaleb Efrata, Abia, gruaja e Ecronit, i lindi Ashurin, Atin e Tekoas. Bite i Ahmelit, të parlindurit të Ecronit, ishin Rami i parlindurit Bunahu, Oreni, Otsemi dhe Ahijau. Jera Ahmeli pati një grua tjetër që quaj Atara, që u bën nëna e Onamit.
bitë e Ramit para lindurit e Jerahelit, qenë Maci, Jamini dhe Ekeri. Bitë e Onamit ishin Shamai dhe Jada. Bitë e Shamait ishin Nadabi dhe Abishuri. Gruaja Abishurit quaj Abihail dhe I lindi Ahbanin dhe Molidin. Bitë e Nabadit, Nadabit ishin Seledi dhe Apaimi. Seledi vdiq palën fëmi. I biri Apaimit ishte Ishi. I biri Ishit ishte Sheshani. I biri Sheshanit ishte Ahlai, bitë e Jadait, vllajt e Shamait ishin Jetheri dhe Jonathani. Jetheri vdiq palën fëmi. Polethi dhe Zaza ishin bitë e Jonathanit. Këta ishin bitë e Jerahmelit. Sheshani nuk pati djem, por vetëm vajza, por Sheshani ishte një sklave Egjiptas të quajtur Jahra. Sheshani e martoi të bijën me Jahrën, sklavin e tij dhe ajo I lindi Atain. Ataj I lindi Nathanelin, Nathani dhe Nathanit I lindi Zabadi. Zabanit I lindi Eflai, Eflali, Eflalit I lindi Obedi. Obedit I lindi Jehu, Jehut I lindi Azariau. Azariaut I lindi Heleci, Helecit I lindi Elesau. Elesau I lindi Sismai, Sismait I lindi Shalumi. Shalumit I lindi Jekamjau dhe Jekamjaut I lindi Elishama. Bit e Kalebit, vllajt e Jerahmelit, ishin Mesha, I parëlinduri që ishte ati I Zifit dhe bitë e Marashaut, ati I Ebronit. Bitë e Ebronit ishin Korau, Tapuau, Rekemi dhe Shema. Shemas I lindi Rahami, ati I Jorkeamit dhe Rekemit I lindi Shamai. Shamai pati si djal Maonin, I cili ishte ati I Beth Tsurit. Efa, kongubina e Kalebit, lindi Haranin, Mocan dhe Gazazein. Haranit I lindi Gazezin. Bite I Ahdai ishin Regemi, Jothami, Geshani, Peleti, Efau dhe Shafi. Makah, konkubina e Kalebit, lindi Sheberin dhe Tirhanau. Ajo lindi Shafin, atin e Madmanau, Shevan, atin e Magbenës dhe të Gibeu, vajza e Kalebit quaj Aksaha. Këta qenë bite Kalebit, I biri I hurit të paralindurit të Efratau. Shobali ati I Kirjath Jarimit, Salma ati I Betlehemit dhe Harefi ati I Beth Gaderit. Shobali ati I Kirjath Jarimit pati si fëmi Haroehin dhe gjysmën e Memuhothit. Familjet e Kirjathit Jarimit ishin I Threthejt, Puthejt, Sumathejt dhe Misharaen. Pre këtyre rjedhin Tsoarithët dhe Eshtaolitët. Bitë e Salmës ishin Betlemi dhe Netofathej. Atroth Beth Joabi, gjysma e Menathejnve, Tsoren dhe familjet e shkruesve që banojnë në Jabec. Ishin Tirathejn, Shimeathejn dhe Sukathejn. Këta ishin Kenenej që rjedhin nga Hamathi, ati I shëpis së Rekabit. Vlezër dhe motra, mbaruam leximin e fjalës së Zotit tek 1 Korintasve tek 10-ta e vjetër. Në fakt, 1 Kronikave, më falni, në fakt duhet të kuptojmë diçka. Kur Perëndia na jep gjenealogjinë, ndoshta ne nuk na pëlqen ta dëgjojmë më shumë se sa një histori që dëgjojmë. Por shikojmë vijueshmërinë e familjeve. Prej ardhjen e racës njerëzore, që nga Adami dhe me radhë, Perëndia ka qenë Perëndia në çdo kohë që këta njerëz kanë jetuar. Dhe të gjithë këta njerëz kanë pasur historinë e tyre në Bibël dhe historinë e tyre në popullin e Zotit. Ashtu siç ne, vëllezër dhe motra, kemi historinë tonë, dëshminë tonë dhe shërbesën tonë në popullin e Perëndisë. Prandaj, le të mos trishtohemi kur lexojmë këto fjalë, por më shumë të kuptojmë se si Perëndia ynë është Perëndia I epokave, I kohrave, është Zoti që është mbi gjithçka dhe në të gjithë. Prandaj le të hapim Biblën tek 10-ta e re, le të lexojmë atë që fjala e Zotit na thot tek letra e parë e apostullit Gjon, jemi tek kapitulli I parë. Letra e parë e apostullit Gjon tek kapitulli I parë. Vlezër dhe motra, duhet kuptojmë që apostulli Gjon dëshiron të inkurajoj të gjithë kishën dhe t'i tregoj që Perëndia ynë është jetë.
Perëndia ynë është dritë dhe është dashuri. Me të vërtetë, Perëndia ynë është ai që afron dashurinë e përkryer tek çdo njeri. Prandaj ai bën thirrje besimtarve, na bën thirrje gjithë neve kishës së tij, të jetojmë në shenjtëri dhe të tregojmë dashuri vllazërore me njëri tjetrin. Le të lexojmë tek kapitulli i parë i Gjonit. Fillojmë nga vargu i parë. Atë që ishte nga fillimi, atë që dëgjuam, atë që pa me sy tan, atë që vështruam dhe që duar tona e prekëm lidhur me fjalën e jetës. Dhe jeta u shfaq dhe ne e pam e dëshmojmë për të dhe ju shpallim jetën e përjetshme që ishte pranë Atit dhe që na u shfaq neve. Atë që pam dhe dëgjuam, ne po ju shpallim që edhe ju të keni bashkësi me ne dhe bashkësia jonë është me Atin dhe me Birin e Tij Jezu Krishtin. Dhe po ju shkruajmë këto gjëra që gëzimi juaj të jetë i plotë. Dhe ky është mesazhi që dëgjuam nga ai dhe po ju shpallim juve. Perëndia është dritë dhe në të nuk ka kurfar errësire. Po të themi se kemi bashkësi me të dhe ecim në errësirë, ne gënjejmë dhe nuk e vëmë në praktik të vërtetën. Por po të ecim në dritë sikurse ai është në dritë, kemi bashkësi njëri me tjetrin dhe gjaku Jezu Krishtit, Biri të Tij na pastron nga çdo mëkat. Po të themi se jemi pa mëkat, gënjejmë vetveten dhe e vërteta nuk është në ne. Po t'i rëfejmë mëkatet tona, ai është besnik dhe i drejtë që të na falë mëkatet dhe të na pastrojë nga çdo paullsi. Po të themi se s'kemi mëkatuar, e bëjmë atë gënjeshtar dhe fjala e Tij nuk është në ne. Djema të mi, ju shkruaj këto gjëra që të mos mëkatoni dhe në qofë se ndo kush mëkatoi, kemi një avokat e Ati, Jezu Krishtin të drejtin. Ai është shlyesi për mëkatet tona dhe jo vetëm për tonat, por edhe për ato të gjithë botës. Dhe nga kjo e dim se e kemi njohur atë në qofë se i zbatojmë urdhërimet e Tij. Ai që thot unë kam njohur atë dhe nuk zbaton urdhërimet e Tij është gënjeshtar dhe e vërteta nuk është në të. Por kush e zbaton fjalën e Tij në të me të vërtet dashuria e Perëndisë është përsosur, nga kjo e njohim se jemi në të. Ai që thot se qëndron në të, duhet të ecë edhe vetë sikur se ka ecur ai. Vëllezër, nuk ju shkruaj një urdhërim të ri, por një urdhërim të vjetër që e kishit nga fillimi. Urdhërimi i vjetër është fjala që dëgjuat nga fillimi. E megjithatë po ju shkruaj një urdhërim të ri që është i vërtet në të dhe në ju, sepse errësira po shkon dhe tashmë po ndrit drita e vërtet. Ai që thot se është në dritë dhe uren vllain e vet është ende në errësirë. Ai që e do vllain e vet qëndron në dritë dhe nuk ka asgjë në të që e bën të bjer. Por ai që uren vllain e vet është në errësirë, ecën në errësirë dhe nuk di ku shkon, sepse errësira ja ka verbuar syt. Djema, ju shkruaj sepse mëkatet ju janë falur nëpërmjet emrit të Tij. Etër, ju shkruaj sepse ju e keni njohur atë që është që nga fillimi. Të rinj, ju shkruaj sepse e mundu të ligun. Djema, po ju shkruaj sepse e keni njohur Atin. Etër, ju kam shkruar sepse e keni njohur atë që është nga fillimi. Të rinj, ju kam shkruar sepse jeni të fortë dhe fjala e Perëndisë qëndron në ju dhe sepse e mundu të ligun. Mos e doni botën, as gjërat që janë në botë. Në qovë se ndo kush e do botën, dashuria e Atit nuk është në të. Sepse gjithë shka që është në botë, lakmia e mishit, lakmia e syve dhe krenaria e jetës nuk vjen nga Ati, por nga bota. Dhe bota kalon me lakmin e saj, por ai që bën vullnetin e Perëndisë mbetet për jetë. Fëmi është ora e fundit dhe si kurse e dëgjuat antikrishtit duhet vi, dhe tani janë shfaqur shumë antikrisht pre nga e dim se është ora e fundit. Mes nesh dollën. Por nuk ishin nga tanët, sepse po të ishin nga tanët, do të kishin qëndruar me ne. Por kjo ndodhi që të dalë se nuk janë të gjithë nga tanët. Por ju keni vajosje nga i shenjti dhe dini çdo gjë. Nuk ju shkrova juaj sepse juve, sepse ju nuk e njihni të vërtetën. Por sepse ju e njihni dhe sepse asnjë gënjeshtër nuk del nga e vërteta. Kush është gënjeshtari? Veç se ai që mohon se Jezusi është Krishti. Antikrishti është ai që mohon Atin dhe Birin. Kushdo që mohon Birin s'ka as Atin dhe kushdo që njeh Birin ka edhe Atin. Ajo që ju pra dëgjuat nga fillimi, le të qëndrojë në ju, në qoftë se ajo që dëgjuat nga fillimi qëndron në ju, edhe ju do të qëndroni në Birin dhe në Atin. Dhe ky është premtimi që ai na bëri, jeta e përjetshme. Ju shkrova këto gjëra për ata që kërkojnë t'ju gënjejnë. Dhe sa për ju,
Vajosja që keni marrë prej ti që ndronë ju dhe nuk keni nevoj që ndo kusht ju mësoj, por duke qenë se vajosja ti ju mëson çdo gjë dhe është e vërtetë nuk është gënjeshtër që ndroni në të ashtu si kurse ju mësoj. Dhe tani djema, që ndroni në të që kur të shfaqet ai ne të mund të kemi besim dhe në ardhjën e ti të mos turpërohemi para ti. Në qovë se e dini se ai është i drejt, ta dini, se kushdo që praktikon drejtsin ka lindur prej ti. Vlezër dhe motra, ndërsa dëgjojmë atë që apostulli Gjon dëshiron t'i flasi kishës, ne kuptojmë me të vërtet që jeta e krishterë ka nevojë të jetohet sipas planeve, qëllimeve që fjala e Zotit ka për ne. Dhe ne nuk mund të jetojmë një jetë falso. Ne mund të gënjejmë njëri tjetrin, mund të gënjejmë besimtarët në kishën e Perëndisë. Ne e dim shumë mirë se me kë do të përballemi, pikërisht sepse nuk jemi vetëm ne në kishën e Zotit. Po ka dhe njerëz që nuk janë të papjeku, ka dhe ujë që grabit qarë që do përpiqen si e si të largojnë nga prezenca e Perëndisë, të largojnë nga e vërteta e Zotit. Prandaj, gjë e parë që është, Krishti ka ardhur në mënyrë të veçantë për të gjithë ata që besojnë. Krishti ka ardhur në mënyrë të veçantë për ty dhe për mua që ke thëritur emrin e ti, sepse ne kemi pranuar që jemi mëkatar. Ne kemi pranuar që kemi nevojë për fuqinë shpëtuese të Perëndisë, që ne vet ishim të pafuqishëm për të shpëtuar jetën tonë, shpirtin tonë. Dhe kur ne bëjmë rrëfimin e fajeve dhe mëkateve tona, hapi i parë që ne bëjmë vëllezër dhe motra është për ulja në dorën dhe në prezencën e Perëndisë. Prandaj mos nguroni të shkoni përpara Perëndisë. Ndoshta edhe në këtë moment, nëse ti ke diçka që e mban peng jetën tënde, nëse ke diçka që ti nuk e njeh, le ti lutemi Zotit, le të kërkojmë nga Perëndia me të vërtetë që ai të na zbulojë cilat janë pengesa, cilat janë pranga, cilat janë kufit që ne kemi krijuar në fjalën e Perëndisë. Sepse askush nga ne nuk është pa mëkat. Askush nga ne, thot fjala e Perëndisë, ai që thot që janë pa mëkat, thot apostulli Gjon, gënjen veten e tij. Vëllezër dhe motra, mos jetoni një gënjeshtër. Nuk ka njeri pa mëkat. Nuk ka asnjë njeri në këtë botë pa mëkat. Të gjithë jemi mëkatar për shkak të rënjes së Adamit, njeriu të parë. Por jemi të shenjtë për shkak të Krishtit Jezus. Prandaj kur shkojmë tek Perëndia, jeta jonë ndryshon. Shenjtëria bëhet pjesë e jetës sonë. Atëherë ne fillojmë të jetojmë jetën e shpirtit. Atëherë ne fillojmë me të vërtetë. Në fakt nuk jetojmë një jetë në këtë botë. Jetojmë dy jetë. Dhe më lejoni t'ua them pse. Sepse në momentin njëra jetë është lindja nga ana njerëzore, por është rilindja që ne marrim kur shkojmë tek Perëndia, jeta që ka rëndësi për njeriu, vëllezër dhe motra. Sepse jeta njerëzore është e kufizuar 100 vjet, por pastaj ku shkon? Pastaj do të përballesh me gjyqin e Perëndisë. Por rilindja, jeta shpirtërore, është jeta që të përgatit për të kaluar përjetësinë me Perëndin. Dhe kjo është jeta që ka vlerë. Kjo është jeta që ndërton shpirtin. Kjo është jeta e besimit që qëndron përballë çdo sprove, çdo situatë në jetën tonë. Dhe apostulli Gjon thot, pikërisht Krishti ka ardhur që ne të kemi jetë. Prandaj vëllezër dhe motra, gëzoni në Krishtin Jezus. Ne tashmë jetojmë jetën e atij që vdiq për ne, sepse Krishti Jezus u kryqëzua për fajet dhe mëkatet tona. Ai që ishte i shenjtë mori mbi veten e tij gjithë mëkatet, gjithë lëngatat, gjithë sëmundjet tona, gjithë paudhësit tona. Mos besoni atë që bota thot, mos besoni atë që njerëzit kërkojnë që t'ju vënë në kornizat e tyre, por besoni atë që Perëndia ka për ty. Dhe mos haro që kur ti je vetëm, është Perëndia me ty, nuk je vetëm, vlla im dhe motra ime. Ne mund t'jemi vetëm larg shtëpisë, ne mund t'jemi larg shoqërisë, ne mund t'jemi larg kishës. Ne mund t'jetojmë vetëm për një farë kohë, por nuk mund t'jetojmë gjithmonë. Prandaj mos gënjeni Perëndin, mos mendoni se do gënjeni Perëndin, mos mendojmë se do gënjejmë Zotin. Ne nuk mund gënjejmë Zotin, ne thjesht jetojmë një gënjeshtër, gënjejmë veten tonë. Jetojmë sipas
kufive që kemi ndërtuar apo botkuptimeve që kemi ndërtuar në jetën tonë, vëllezër dhe motra. Prandaj ka nevojë që të lejojmë fjalën e Perëndisë të transformojë botkuptimin tonë, të transformojë mendjen tonë, të na bëjë që të shikojmë sipas asaj që Perëndia shikon. Dhe me të vërtetë Krishti ka ardhur të kemi jetë. Dhe këtë jetë ta manifestojmë në jetën e përditshme. Ta manifestojmë me gruan dhe me burin, ta manifestojmë me vllahn apo motrën, ta manifestojmë me familjen, ta manifestojmë me fëmijët, ta manifestojmë me kishën, me vëllezërit dhe motrat në besim. Dhe let lejojmë Zotin që të na japë atë paqe kur ne shkojmë dhe çojmë çdo gjë përpara Perëndisë në lutjet, në adhurim, në përgjërim, në kërkesat tona vëllezër dhe motra. Le të shkojmë përpara Perëndis ashtu si një fëmijë pret nga ati, nga babaiti, sepse Perëndia ynë është një Perëndi i mirë. Ai kur nuk do të na lëri pa përgjigje. Ai kur nuk do të na lëri pa shërim këtë botë. Në fakt ai erdhi dhe shpalli mrekullitë e tij me shenja, mrekullitë të mëdha. Ai flet një botë mëkatare sot nëpërmjet teje dhe meje. Ne jemi librat e hapur që njerëzit lexojnë, jemi librat e hapur që Perëndia vazhdon të shkruaj çdo ditë jetës sonë, gjatë gjithë jetës që ne kemi. Prandaj le të kemi një dashuri vëllazërore me njërin dhe tjetrin. Nëse kemi gjëra me njëri tjetrin, le t'i çojmë përpara Perëndisë, Zoti do të sheshoj situatat në jetën tonë. Ai është dashuri dhe dëshiron që ne të ecim në dashurinë në të vërtetë. Mos jetoni një jetë gënjeshtër. Mos jetoni një besim të shtirur. Shikoni atë që lexuam tek Danieli. Me të vërtet, Zoti zgjodhi 4, Nebukadnesari, mbreti, zgjodhi 4 veta nga gjithë paria apo djelmoshat e parisë Izraelit. Dhe këta katër njerëz, këta katër vëllezër, qëndruan të paepur përballë sprovave, përballë një mbreti, kur një botë e tërë u thye, këta të katërt vendosën që jo, ne do t'i shërbejmë Perëndisë, qoftë edhe sikur kjo të na kushtoj jetën tonë. A nuk bën apostujt të njëjtën gjë që qëndruan, pasi morën fuqi kur Fryma e Shenjtë erdhi me ta, kur ata u bindën që misioni i tyre më i madh në jetën e tyre ishin që të vazhdonin predikimin e fjalës, që të shëronin, që të shpallnin mrekullinë e Perëndisë, që të shpallnin vitin e pranueshëm të Zotit, që të shpallnin një botë të tërë që Krishti ka ardhur për të gjithë njerëzit dhe jo vetëm për Izraelin. Dhe shikon se çfarë bën Perëndia. Me të vërtet, a i ngre njerëzit nga hiqi, a i bën ata që të qëndrojnë për para mbretërve, a i ngre Pietrin, një njeri mohues, një njeri të thjesht, pa shkollim të madh, dhe bën që të qëndroj për para sinedrit dhe të dëshmoj dhe të mrekullohet në mes të situatave dhe sprovave, në mes të problemeve, në mes të burgut, në mes të situatave ku askush nuk do dëshiron dhe tishte. Është ky besim që lëviz malet. Është ky besim që lëviz malet e tua, malet e mia, vëlla dhe motër. Prandaj, besojni Perëndisë me zemër, lejojni atë që të punojë në jetën tuaj, lejojni atë që të punojë në shërbesën tuaj, në kishat tuaja, lejoni Perëndin që të jetë mbreti, Zoti dhe udhëheqësi i jetës tuaj. Dhe më lejoni të them diçka. Sot duhet të marrim një hap besimi. Unë nuk e di se çfarë ti kalon, nuk e di se në çfarë situatë ti je. Ndoshta sëmundje, ndoshta situata të vështira ekonomike, ndoshta situata të vështira shpirtërore, ndoshta probleme me identitetin tënd ku përket, unë nuk e di se çfarë ti kalon, vëlla im dhe motra ime. Por çoj nevojën tënde tek Perëndia. Besoj Perëndis, thoj Perëndis, unë do të besoj ty. Më besoni, unë kam bërë këtë gjë dhe kam thënë Zotit pavarësisht kësaj gjë. Në fakt, ajo që flitet tek libri i Danielit duket sikur gjithë secili nga ne e kalon në një mënyrë apo në një tjetër, në një periudhë të caktuar kohe. Dhe prandaj fjala e Zotit është e gjallë. Dhe i kam thënë Perëndis që unë do të besoj ty pavarësisht se kjo situatë duket e pamundur. Për mjekët duket e pamundur, për njerëzit duket e pamundur, për besimtarët ndonjëherë. Unë do të besoj ty dhe le të jetë
emri ju që do të lavdrohet pavarësisht kësaj situate që ku unë ndodhem. Edhe Zoti bën mrekulli, me të vërtet Zoti bën mrekulli, sepse është Zoti i mrekullive. Ai është Zoti që flet, ai është Zoti që ndryshon rrethanat, situatat. Dhe ne shikojmë besnikërinë e tij. Ne shikojmë se kush është Perëndia dhe jo kush jemi ne. Ne thyemi vëllezër dhe motra, sepse jemi njerëz, jemi të dobët. Por ai asnjëherë nuk dështon, asnjëherë nuk thyet. Ai qëndron në mes të situatës tënde, në mes të situatës time dhe dëshmon unë jam aty me ty. Në mes të zjarrit, siç ishte me tre Shadrakun, Meshakun dhe Abednegon. Ishin katër veta, jo më tre. Dhe nuk e vetëm në atë situatë. Unë nuk kam qenë vetëm në atë situatë. Zoti ka qenë me mua. Unë kam pas paqe në mes të stuhisë. Ti do kesh paqe në mes të stuhisë. Që ti po kalon. Sepse Zoti ynë e fashit stuhin. Ne shikojmë stuhin, po Perëndia shikon fundin. Sepse ai tashmë e ka fashitur stuhin tonë. Prandaj, leti besojmë Perëndis në mes të situatave tona. Letë lutemi me besim, vlezër dhe motra. Nëse je i smur, lutu me besim. Zoti do të sjellë shërim, edhe nëse lutu Zoti dhe thoj, edhe nëse nuk shërohet, nëse nuk ndodh kjo gjë, o Zot, unë do të besoj ty, unë do të ecim me ty dhe keni përpara mrekulli, vlezër dhe motra, që ndodhin. Sepse Perëndia ju nuk është një Zot që shikon atje nga qielli. Po është Zoti që ka zgjedhur të banojë në zemrën tënde, në zemrën time. Është ai që nuk banon më në për tempuj të ngritur nga duart e njerëzve. Është Perëndia që kërkon zemrën, që shëron zemrën, shëron shpirtin. Prandaj vëllezër dhe motra, merrni guxim të jetoni jetën e krishterë të lirë nga prangat. Të lirë nga kufijtë, të lirë nga situatat që janë në mesin tuaj, nga situatat që po kalojnë. Ka shpresë në Krishtin Jezus. Prandaj lutjon i Zotit, Zot, unë besoj, të lutem, ndihmo mos besimin tim, në këtë situatë ku jam, të lutem, Zot, më fol, fol i zemrës time, por të lutem, vllajim dhe motra ime, merë një hap besimi sot, lutu, lutu dhe besoja situatën tënde, Zotit. Lejo Zotin, që të flasi në kohën e ti, jo në kohën tonë. Zoti nuk është baba gjyshi i vitit rrit, na përgjigjet kur ne duam. Zoti flet në mënyrën në kohën e ti, konfirmon me njerëzit e ti, konfirmon me situatat, konfirmon me ata njerëz që ti ndoshta nuk e beson, me ato situata që ty të duken të pamundura. A ka në një gjëtë pamundur për Zotin tonë? Asë edhe një gjë. Amen. Besoj Zoti dhe Zoti do të bëjmë mrekulli. Letë lutemi vlezër dhe motra, ta falenderojmë Zotin, letë i kërkojmë Perëndis me të vërtet, na bekojnë në besimin tonë. Dhe këtë jetë që ta jetojmë për lavdi të birit Perëndis që na deshi dhe dha jetën e ti për ne. Në stuhin ku je, lutju Zotin. A i është Perëndia që të ka rrethuar dhe tashmë nuk lejon stuhin të preki ty. A mund të ketë fuqi stuhia në mes të rrethimit të Zotit? As edhe një fuqi nuk ka. Sepse ai është Perëndia i Perëndive, Zoti i Zotëve. Perëndit falenderojmë dhe të adhurojmë. Përulemi përpara fjalës tënde, Zot, sepse fjala jote, Zot, është burimi i jetës, Perëndi. Është ajo që na ndërton, ajo që na ndihmon, Zot, të shikojmë, Zot, me sytë tu, Zot, në mes të situatave ku ne kalojmë, Zot, Perëndi. Zot, fjala jote është e gjallë, është transformuese, Zot. Perëndi, ne shikojmë, Zot, se si ashtu ti siç ti ke folur Izraelit, Zot, në kohën e dhjatës së vjetër. Popullit që ti zgjodhe, Zot. Ashtu na flet edhe neve sot, Perëndi i dashur, në situatat ku ne kalojmë. Zot, fjala jote është e gjallë, Perëndi, sepse ne jetojmë, Zot, ne jetojmë me të. Ne shikojmë, Zot, Perëndi, një Perëndi sovran dhe një Perëndi që nuk lodhet. Një Perëndi që është aty me ne në mes të sprovave që ne kalojmë, Perëndi. Dhe pikërisht sprova tona i shërbejnë një gjë të mirë, Zot. Pikërisht skalitjes së besimit tonë. Zot, ti je duke na dhënë formë, Perëndi, përmes sprovave. Ti je duke na ndërtuar, Zot, karakterin tonë.
Zot, ti e duke larguar çdo gjë të papastër, Zot, dhe ne lutemi në emrin tënd, Perëndim. Zot, ne lutemi dhe pranojmë sot, Perëndim. Po, Zot, atë që Nehemia tha, unë dhe familja e atit tim kam më katuar kundër teje, vetëm kundër teje, o Zot. Kemi bërë gjëra, Zot, Perëndim, dashu, që nuk të kam pëlqyer, kemi menduar gjëra, Zot, që nuk kanë qenë të hijshme për ne. Kemi thënë fjalë që nuk kanë ndërtuar, që kanë vrarë, që kanë shkatruar, Zot, Perëndim. Sepse gjua, Zot, është e keqja më e madhe, Perëndim. Por në fakt, Zot, nuk ka qenë gjua jon, por ka qenë zemra jon larg teje, Perëndim. Zot, sepse ne nuk kemi kërkuar çdo ditë fjalën tënde. Ne nuk kemi kërkuar të jetojmë sipas saj, të mbushemi me të, Zot. Ne nuk kemi lejuar frymën e shenjtë na transformoj, të transformoj botëkuptimin tonë, të na kujtoj Jezusin, të na kujtoj dashurinë e qellit, të jetojmë përmes saj, të dim si të sillemi me vllahën, motrën, me bashkëshortin, bashkëshorten, me fëmijët, me kishën e Perëndis, të dim se si të cilemi me botën. O Zot, na falë, Perëndi i dashur, sepse me të vërtet kemi nevoj për faljen dhe për punën të në transformuese, Perëndi. Ne dim, Zot, që kur ne vim në prezencën tënde, për ulemi, pranojmë fajet dhe gabime tona, ti e një Perëndi dhe një ati mirë, i cili na falë dhe na restauron. Dhe populli ytë, Zot, Perëndi, ka nevoj për restaurimin tënë, Zot, Perëndi. Ka nevoj, Zot, Perëndi i dashur, të ndjeja të përqafin që ti na e jep, Zot, Perëndi i dashur, në mes të stuis, në mes të zjarit, në mes të marjeve, Zot, të fuqishme, Zot, që ndalin për para nerë, Zot. Në situatat pa shpresa, Perëndi, në lëngata, Perëndi i dashur, në sëmundje, Zot, Perëndi. Ne presim një fjalë prej teje, Zot. Por ndoshta ne nuk shikojmë me sytë tu, nuk shikojmë që ti je aty me ne, nuk shikojmë me sytë besimit, Perëndi, por shikojmë me sytë frikës tonë. Dhe dorëzohemi shpeshherë, Perëndi. O Zot, mos lejo, Perëndi i dashur, që populli yt, Zot, të dorëzohet, Zot, në situata dhe sprova. Kur ne presim një përgjigje, kur ne presim një fjalë, Zot, Perëndi. Na ndihmo, Zot, që të ngulmojmë, Perëndi i dashur. Të guxojmë, Perëndi i dashur, të vim, Zot, përpara fronit të hirit, Zot, që të gjejmë hir dhe mëshirë në kohë nevoje, Zot. Dhe ja, Zot, sot është koha, Zot, kur ti na thërret, Perëndi. Zot, unë lutem për çdo vëlla e motër, Zot, për gjithë ata që vendosin, të vendosin besimin e tyre në ty, o Zot. Të mos jetojnë më sipas gënjeshtrës, Zot, Perëndi i dashur, që djalli, Zot, flet, Perëndi. O Zot, ka jetë, Zot, në Krishtin Jezus. Dhe kjo është jeta me bollëk, Perëndi. Që ti e ke sjell, Perëndi i dashur. Është jeta, Zot, që është brenda nesh, Perëndi i dashur. Që manifestohet në jetën tonë të përditshme, Perëndi i dashur. Na lejo, Zot, që të jetojmë, Zot, dhe të jemi dritë, Zot, Perëndi. Ashtu siç ti je dritë, Perëndi. Zot, mos lejo mëkatin, Zot, që të na devijojë nga e vërteta jote, të na devijojë nga fjala jote. O Zot, le të jemi njerëz ngulmues në lutje, Perëndi i dashur. Sepse me anë të lutjes, Perëndi i dashur, shenjë dhe mrekulli, Perëndi, ndodhin, Zot, në popullin tënd, Perëndi. Prandaj lutem shumë, Zot, për një kishë vepruese, Zot. Një kishë sipas zemrës tënde, një kishë me vizionin tënd, me dashurinë tënde, me gëzimin dhe me paqen tënde. Në emrin tënd, Perëndi. Na jep forcë dhe fuqi ta adhurojmë emrin tënd. Sot, nesër në përkisha tonë, dhe lutem, Zot, që me të vërtet, ti të na drejtosh, Zot, gjatë javës që po vjen, të na mbrosh, të ecësh përpara nesh në çdo gjë, na rrethosh me ëngjit e tu, të mos lejosh, Zot, djallin, Perëndi i dashur, që vendosi pengesa, o Zot, në rrugën tonë, Perëndi, lutemi, Zot, që të jemi bekim jo vetëm për vete, por për çdo vëlla e motër, Zot, në besim. Në emrin tënd, Perëndi, falenderojmë dhe lutemi për këtë shërbes të sotme. Amen. Ju përshëndes, vëllezër dhe motra, në Krishtin Jezus. Ju falenderoj që patëm mundësinë të qëndronim bashkë, ndoshta pak gjatë, por merrni zemër, Perëndia është në mes të zjarrit. Ai nuk do të lejojë asnjëherë që flakët të djegin ty. E edhe djalli mendoj se Krishti mbaroi në kryq, po në fakt kryqi ishte fitoria më e madhe e gjithë njerëzimit. Atje në kryq, fitoria e Perëndis zuri vend të gjithë se cili nga ne.
Prandaj mos haro ai që na dha gjën më të çmuar birin e tij. Si nuk do të na japi të gjitha gjërat bashkë me të. Beso në emrin e tij. Dhe ai do të ndryshoj situatën tënde. Amen, Zoti ju bekoft, ju përshëndes në emër të Krishtit. Amen.